Përshëndetje zonja dhe zotrin, jeni me edicionin informativ në televizionin Klan Maqedoni. Digjet Salla Universale në Shkup, një objekt kulti dhe simboli solidaritetit njerëzor, si donacion për Shkupin e pas tërmetit të vitit 1963. Nuk ka të lënduar, por policia ka ndaluar tre punonjës ndërtimi, të cilët në momentin kur ka shpërthyer zjarri, kanë qënë duke punuar në këtë sallë. Flak të mëdha zjarri ka pluan sallën universale, një nga simbolet e Shkupit që është në fazë rikonstruimi. Nuk ka viktima dhe të lënduar, por është shkaktuar dëm material. Janë prononcuar edhe nga MPB-ja. Sipas tyre, denoncimi ka mbërritur në ora 9:45, kurse ekipet e zjarrfikësve kanë arritur ta shuajnë zjarrin në orën 11:30. Në klinikën për toksikologji janë dërguar 2 persona për shkak të problemeve me frymarrjen nga tymi, kurse ekipet e EVN-s kanë shkyçur rrymën elektrike në rrethinën e vatrës së zjarrit, me çka 2 gra ishin bllokuar në ashensorin e ndërtesave për rreth, që ishin nxjerr nga ekipet e policisë. MPB-ja njofton se janë arrestuar 3 persona. Lidhur me zjarrin, në stacionin policor qendër janë ndaluar 3 punonjës ndërtimtarie që kanë qenë duke punuar në momentin e zjarrit. Bëhet fjalë për 50 vjeçarin BR, 60 vjeçarin ZT dhe 53 vjeçarin BI, po ndërmerren masa për zbardhjen e rastit. Lidhur me zjarrin në stacionin policor qendër, janë ndaluar 3 punonjës ndërtimtarie që kanë qenë duke punuar në momentin e zjarrit. Bëhet fjalë për 50 vjeçarin BR, 60 vjeçarin ZT dhe 53 vjeçarin BI, po ndërmerren masa për zbardhjen e rastit. Janë prononcuar krerët e institucioneve të shtetit, të gjithë kërkojnë që sa më shpejt të zbardhet rasti djegjes së sallës universale. Ndërkohë vlojnë edhe rrjetet sociale, po digjet qyteti im, fëmiria ime janë disa nga komentet ku nuk mungojnë insinuatat se në fushat parazgjedhore, siç thuhet, djegja është bërë me qëllim. Nesër besimtarët musliman kremtojnë festën e Fitr Bajramit. Në mesazhin e tij, kreu i Bashkisë Fetare Islame bën thirrje që të ndalen konfliktet e armatosura në botë dhe të mbretërojë paqja. I drejtohemi të lartë madhruarit me lutje që të na i pranoj të gjitha veprat e mira, të gjitha lutjet dhe ibadetet që i kemi kryer gjatë muajt të Ramazanit. Po ashtu, i drejtohemi krijuesit të gjithësisë me lutje që në botë të ndërpriten të gjitha konfliktet në mes popujve, gjithandej të mbretëroj paqja, sepse vetëm në paqe njerëzimi mund të ecë përpara drejt zhvillimeve të reja për të mirën e të gjithë njerëzve, pa dallim race, gjinie, konfesioni apo etnie. E ndërkohë qytetarët bëjnë përgatitjet e fundit për këtë festë të madhe. Të gjitha rrugët çojnë drejt tregjeve të qyteteve, kurse në Shkup tradicionalisht është mbajtur manifestimi Kandilat e Bajramit. Qytetarët kanë vërshuar tregjet për të bërë përgatitjet e fundit për sofrën e Bajramit. Kriza ekonomike, çmimet e larta, rënja e fuqisë blerëse kanë ndikuar që shumë anëvisërit i refuzojnë blerjet, por kur është fjala për festën e Bajramit nuk kursehet. Që shoki e ruajt inshallah Allahi që mi dha orrat pa fare. Kret pa fare. Se pa punë jam, pisot kom filluë, se s'kam. Jam rras social. Valla më do ka lesh diçka. Edi, me ndo, pritësha me pas shumë, edi, njërëzit që për nevojt për Bajram që kanë. Kina fillu të thashe për Bajram me nërejtë gjithka, që e se Bajram e ka të vetën atëne, që ka festën e ka. Inshallah me ketë mirat me kalu, kretë ku ka musliman në për ketë botën, ketë mirë me kalu e për ketë Bajram. Festa e Bajramit simbol ka ëmbëlzirën tradicionale, andaj nuk ishte për tu habitur të lovia para dyqanit ku shitej ëmbëlzira tradicionale. Bugün bayram dolayısıyla çok yoğunuz, bir sürü insan var gördüğünüz gibi. Sot me rastin e festës së Bajramit, lodhemi më shumë se ka shumë njerëz të cilët siç i pat, po presin në radh për të bler baklavanë e Bajramit, ka aq shumë sa që ndonjëherë edhe i kthejmë njerëzit.
Dita e fundit e Ramazanit, apo si që njetë në popull, dita Arifës, për Shkupianët ka një dimension tjetër. Si kurse për çdo bajram, defiluan kandilat e bajramit duke paralajmruar ardhjën e festës së madhe të fitër bajramit, pa dyshim se fëmijët më së shumti gëzojnë kësaj feste. Kjo organizim bëhet për ditën e bajramit, me përcjell Ramazanin edhe me i gëzu fëmijët me paketa edhe me organizime ndryshme, për fëmijët është organizimi aktiviteti kuptohet. Ka disa vite që mbledhemi këtu edhe mundohemi që ta përcjellim siç duhet Ramazanin dhe ta presim festën e bajramit. Ndryshe, dita e nesërme 10 prilli është festë shtetërore dhe ditë jo pune për të gjithë qytetarët e Maqedonisë së Veriut. Zgjedhjet e dyfishta në vend kanë zgjuar interesim të lartë tek vëzhguesit ndërkombëtar. Në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve deri tani janë paraqitur 88 monitorues të huaj. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve ka publikuar listën e vëzhguesve të akredituar për zgjedhjet parlamentare që do të mbahen me 8 maj. Sipas listës së KSZ-s janë akredituar vëzhgues ndërkombëtar, por edhe nga vendi. Nga vëzhguesit ndërkombëtar me gjatë 5 monitorues prin OSBE, ODI, HRI, 5 janë nga IFSI, 2 nga Moldavia, 3 nga Ambasada Shqipërisë në Shkup dhe 13 nga Komisioni Qendror Zgjedhor i Kosovës. Sipas listës së publikuar nga vëzhguesit e vendit, paraqitet qendra për hulumtime sigurie në Shkup me 29 vëzhgues. Të njëjta shifra paraqiten edhe për zgjedhjet presidenciale të 24 prillit dhe eventualisht të 8 majit. Do të vazhdojmë më tej, tani do të kthehemi zhvillimeve politike në vend. Kandidatët presidencial kanë vazhduar fushatën që sot ka hyrë në ditën e 6, thuajse të gjithë janë të pranishëm në teren në mitingje dhe takime me qytetarët. Në vazhdim të dëgjojmë mesazhet dhe zotimet e tyre. Nga Christian Mickovski shpërfaqet fytyra Nikola Gruevski, ka deklaruar Pendarovski nga mitingu i brëmshëm në lagjen aerodrom të Shkupit. Detyra e parë si presidenti arshëm, si pas Pendarovskit, do të jetë vetingu për gjykacit dhe prokurorët, por edhe për politikanët. 33 vite jemi shteti pavarur dhe se cili politikan jo vetëm gjatë zgjedhjeve, shprehet se gjyqësori duhet të jetë i pavarur. Mickovski në vitin 2024 thotë se do të shqyrtojmë pronën e dikujt, do të arrestojmë. Nuk mund të kuptoj nëse ai është kandidat për kryeministër, ose kandidat për gjykatës apo prokuror. Si ka mundësi që si politikan të paralajmëroj arrestimin e dikujt? VMRO DPMNE është në pritje të përgjigjes nëse Pendarovski do të bojkotoj rrethin e dytë të zgjedhjeve presidenciale, si shton, pas humbjes katastrofale në rrethin e parë. Kandidatja Gordana Siljanovska Davkova nga Manastiri është shprehur lidhur me pohimet për izolimin ndërkombëtar të kësaj partie. Ova država. Dëgjoj se nëse bëhem presidente, kurse zotri Mickovski kryeministër, ky vend do të izolohet. I pyes nëse jemi të izoluar, kurse ata brenda kush i mbështet në këto zgjedhje. Kush është i izoluar, ai që nuk mund të hyjë në hengjet e partive të tyre, apo ai që flet për të ardhmën europiane të Maqedonisë në samitin e partive popullore europiane? Kandidati presidencial i Frontit Evropian Bujar Osmani mori pjesë në hapjen e shtabit në Qair të Shkupit. Sipas Osmanit, vendi ndodhet në udhkryq dhe mes dilemave integrim apo izolim. Rrallë herët ndodh që duhet të zgjedhni ndërmjet dy vizioneve të mëdha, ndërmjet vizionit të integrimit dhe vizionit të izolimit, ndërmjet konceptit të bashkëjetesës dhe konceptit të urrejtjes ndëretnike, ndërmjet konceptit të zhvillimit dhe konceptit të rëshqitjes mbrapa në të kaluarën. Kjo është dilema, motra dhe vlezër, para së cilës gjendemi ne. Nuk është kjo garë mes nesh dhe derivateve të partive politike tona. Kandidati për president nga koalicioni vlen Arben Taravari në për rjetë sociale vazhdon të bëj publike pjesë të programit të tij zgjedhor, duke e quajtur vizioni im, Maqedonia e Veriut e integruar në rajon dhe Evropë. Do të siguroj letër garance nga përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian
që pas ndryshimeve kushtetuese, nuk do të ketë kushte shtesë për Republikën e Maqedonisë së Veriut jashtë kornizës negociuese të vitit 2022, shkruan në një nga zotimet e Taravarit, bashkangjitur edhe planin e afatizuar nga mandatari i ardhshëm për realizimin e ndryshimeve kushtetuese. Kandidatja presidenciale e Levicës, Biljana Vankovska, ka qëndruar në Gjevgjeli dhe Bogdanc. Ajo në rjetet sociale ka sqaruar zotimet për faljin e të dënuarve në rastin e 27 prillit. Po ne si president eventual do ta kemi këtë të drejt, po ligji na detyron ta respektojmë procedurën. Procedura thot se përmes Ministrisë së Drejtësisë, nëse tek unë vjen një propozim i till, unë do t'i fal të dënuarit për 27 prillin për shkak se vuajtën shumë dhe paguan çmime të larta. Kandidati presidencial i koalicionit që udhiqet nga Partia Grom, Stefço Jakimovski, zotohet se si president i ardhshëm do ta luftoj dukurinë e partizimit të institucioneve. I bezbednost në të silin në Republikë Makedonia, gjima... Partizimi po bëhet kancer i shoqërisë makedonase. Fatkeqësisht, kjo epidemi ka kapluar edhe forcat e sigurisë Makedonisë, që është të përplot me kuadrat e LSDM-s ose VMRO-DPMNE-s edhe BDI-s. Nëse merr mandatin në 100 ditët e para, kandidati presidencial i partisë ZNAM, Maksim Dimitrievski, zotohet se do të formojë një ekip special të ekspertëve për Bashkimin Evropian që do të nisë procesin adaptimit të kornizës negociuese. Ai gjatë një interviste për portalin Lokalno është prononcuar për listat e zeza amerikane, por edhe për partitë shqiptare. Për listën e zezë të SBA-s dhe nevojës së miratimit të ligjit për masa restriktive, me këtë cenohet rendi kushtetues i vendit, kurse Maqedonia dëshmon se institucionet, veçanërisht prokuroria, nuk funksionon. S'kemi problem të jemi në koalicion me partitë shqiptare, nëse janë për vlera dhe kritere europiane, dhe nëse nuk punojnë kundër interesave të vendit. Fushata presidenciale ka hyrë në ditën e 6, kurse 7 kandidatët vazhdojnë tubimet, takimet dhe mitingjet partijake për të promovuar platformat e tyre zgjedhore. Kandidati presidencial i Frontit Evropian Bujar Osmani sot mori pjesë në një bashkëbisedim me profesor universitar dhe analist. Osmani u shprej shqetësuar se ideja për kushtetut unitare me të cilën do të shlyeshin bashkësitë etnike e iniciuar fillimisht nga Levica, pastaj nga VMRO-DPMNE-ja, tani po përkrahet nga opozita shqiptare. Fronti Evropian nuk do të lejoj që të hiqet balanseri, deklaroi sot kandidati për president nga BDI Bujar Osmani. Ai tha se mekanizmi balanseri që del nga marrëveshja e urit për vite ka garantuar përfaqësimin e drejtë të etniteteve në vend dhe nuk do të lejojnë që të diskutohet kjo çështje. Debati për eliminimin e balanserit është ofendimi më i madh që mund të bëhet komuniteteve në vend dhe diversitetit këtij vendi. Këto janë teza rasiste, etnofobe dhe albanofobe, të cilët po i paraqet vizioni i izolimit dhe vizioni i tensioneve ndëretnike. Pyetur se çka nënkupton formimi i një qeverie për shpëtim kombëtar dhe cilat parti do të bënin pjesë në të, Osmani tha se nëse i fiton zgjedhjet, do të ftojë të gjithë liderët në takim për të gjetur zgjidhje. Konceptot na Nëse e fitoj besimin e qytetarëve si president, puna e parë që do të bëj do t'i fitoj dhe do t'i mbyll, thënë kushtimisht, liderët e partive politike dhe aktorët kryesor në kabinetin presidencial. Dhe ai takim do të zgjas nëse duhet me ditë, javë dhe muaj, por nuk do të dalim nga jo mbledhje, nëse nuk ja shtrim dorën njëri tjetrit, derisa nuk arrim konsensus mbi etnik, mbi partijak dhe shtetror. Osmani dje në një intervistë për Radio në Evropa e Lirë tha se nuk do të ketë qeveri pa marrëveshje për ndryshimet kushtetuese dhe do të përdoren të gjitha opsionet nga mundësia e formimit të një qeverie kombëtare deri tek ajo e shpëtimit. Vijat e kuqe për ndryshimet kushtetuese, zotimet e pozitës dhe opozitës shqiptare, por edhe vlerësimi analizëve për fushatën zgjedhore ishin tem diskutimi në Klan debatin e mbrëmshëm në Klan Maqedoni. Kandidati për deputet nga opozita shqiptare Vlen Halil Snopçe në emisionin e mbrëmshëm Klan debat bëri të ditur se opozita shqiptare nuk do të bëhet pjesë e një qeverie e cila nuk pranon ndryshimet kushtetuese. Koalicioni Vlen nuk do të hyje në qeverinë e ardhshme pa garanca për ndryshimet kushtetuese si kusht themelor për nisjen e negociatave. Por unë e di që
negociatat ne nisim oficialisht pasi të bëjmë dyshimet kushtetuese. Pra, pavarësisht se kaptinat ato kapituese në çështje tjetër, ato skenimi bëhet e kështu me radhë. Taravari, ai tha, ka një marrëveshje gentlemane edhe me zotin Ameti, në mes nesh që ti përmbajmë. Kandidati për deputet nga Fronti Europian Ilir Hasani tha se idetë që promovon Fronti Europian janë ëndër për çdo parti politike. Një front i cili ka bërë atë që të tjerët nuk do kishin mund as në ëndër ta shohin. Jo një ligë, po është një super ligë dhe idetë inovative dhe idetë të cilët janë avangarde, janë gjana të cilët për të cilët ne gjatë tan kohës jemi të mirë të njoftun. Po janë ide të cilët 23 vitet e fundit janë realizua. Së urej që kjo kampanjë të jetë e shëndosh, e mirë fillt, qytetarët për i shohim gjdo dite ma shumë në gjdo të bim. Për analistin që Nana Liu, partit politike janë duke përsëritur retorikën e njëjtë dhe nuk she asnjë kreativitet të partive politike. Poshtë në altë, retorika duket si klishe nga zgjedhjet e kaluara. Përveç blokut opozitar vlen e cila ka disa teza, disa postulate të cilat mund të vlerësohen si pas mendimit tim si kreativitet politik. Ndërkaq subjektet e pushtetit, si ata në kampusin Macedona, si këta në Shqiptar, i kanë klishet që ripërsëriten nga të gjitha cikle zgjedhore. Analisti politik Albert Musliu u shpreh se arrestimi i gazetarit Furkan Saliu i ka rikthyer vendin në një periudhë ku të gjithë gazetarët dhe bizneset ishin cak institucioneve. Ma përkujton një periudhë qeverisjes në Maqedoni, ku gazetarët, persona publik, biznesi ishin cak i institucioneve të dhunës. Do me thonë, është çështje për cilën mendoj se subjektet duhet deklarohen, nuk është kjo, se ne flasim për, jo vetëm për garën prezidenciale, do të jam mendimin tim edhe për atë si shkon kampanja, po flasim edhe për garën parlamentare e cila nënkupton mundësi bashkëqeverisje. Pjesë e debatit ishte edhe korridori 8, i cili ngjalli reagime mes panelistëve, ku opozita e cilëson si projekt të BDI-s, ndërkaq pushteti thotë se ky projekt është i rëndësishëm për vendin dhe rajonin, ndaj nuk duhet të minimizohet nga asnjë parti politike. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, shikim të këndshëm me programet në vazhdim. Mirëmbëçi.